Bashkialezhë ja ka dalë me sukses që të ndryshoj kushtet e ngrohjes në kopshte, qerë dhe shkolla duke garantuar një proces mësimor korrekt. Vendja në funksionim e kaldajave, pajisja me soba, furnizimi me lëndë ndryshore kanë sjellë përmirësim të dukshëm të situatës akumuluar ndër vite. Në të gjitha shkollat e njësive administrative punohet një herësh për transportin dhe furnizimin me lëndë ndryshore me synim për të krijuar kushte normale ngrohje gjatë periudhës së dimrit. Këto pamje të furnizimit me lëndë ndryshore i xhiruam në shkollën nënvjeçare Ishull Shëngjin të njësisë administrative Shëngjin. I njëjti proces po vijon dhe në furnizimin e çerdheve, kopshteve dhe gjithë shkollave të tjera të arsimit mesëm dhe nënvjeçar. Drejtori i arsimit, kulturës e turizmit pranë Bashkisë Lezhë Ardian Laçi bën të ditur se pa ngrohje nuk do të mbetet asnjë shkollë, pasi çdo investim i kryer në objektet shkollore e shoqëruar me vendjen në funksionim të sistemit kaldajave dhe garantimit të ngrohjes alternative përmes sigurimit të sobave dhe zhbllokimit të oxhaqeve. Bashkia Lezhë ka marrë të gjitha masat për të mundësuar një proces mësimor korrekt dhe ka 3 vite që i paraprim dimrit me furnizimin e sasisë së duhur të druve, të cilat janë magazinuar, janë bërë gati për të shpërndarë në përshkolla, dhe sot jemi këtu në një ndër shkollat e Bashkisë Lezhë, e cila po furnizohet me një sasisë të pjesme drush, sepse do ketë edhe sasisë të tjera të cilat do ta plotësojnë procesin. Në ditët e fillimit të javës patëm ca ditë të ftohta, por nuk u gjetëm të papërgatitur. Të gjitha shkollat janë furnizuar me soba dhe lëndë ndryshore për një proces mësimor sa më korrekt. Sipas ligjit për garantimin e lëndës ndryshore, Agjencia e Administrimit të Pyjeve pranë Bashkisë Lezhë po vijon me pastrimin dhe trajtimin sanitar të sipërfaqeve pyjore në territorin që administron për të garantuar përmirësimin e tyre dhe ngrohjen për nxënësit e gjitha shkollave.